Alo. Alo. Musa, Unë si jam kam? I zënë tani, do të marrë më vonë. Nuk e di kush jeti, po kam një hal tani dhe jam i zënë. Jo, doktor jam, doktor Blerim. Nejse, hajtë, s'ka problem. S'ka problem. Kush? Doktor Blerim jam. Kush Blerim? Po vlaj Besnikut, mo. Unë jam Musa Ulqini, kë kërkon ti? Po pra po, Musa. Po. Po për punën e tamponit pra të more? Tamponit, po zgjohem për tampon. Si zgjohem për tampon? Nuk jo thata Ulanti. Jo, s'm'ka thënë gjë tani. Si është puna? Atëherë. Duhet bëjmë tampon, është brenda. Duhet ta kuptosh këtë, sepse duam ti vëmë edhe opozitën parlamentare që të bëjnë tamponet. Po kur bëhet kjo? Ku do ta bëjmë ne? Po prandaj pra unë deja të pyes, kur e ke kohën më të përshtatshme? Do vish ti këtu atë vim ne atje, si e ke? Po ku do të marrdhun? Ti do të vish këtu te SHP-ja? Te SHP-ja. Po kur sot? Ha, mund sot, e gjen një orar. Po, nga cila orë? Po, ne deri nga ora 5, 5 e gjysëm këtu jemi. Unë po vi, unë po përpiqem që të jem atje në orën 5. Në qa ore? Në 5? Po, nga ora 5, 5, 5. Ose, varet, ku ndodhesh këto momente? Se unë janë të komunë të shpja ime të komunë a Parisit jam unë. Si? Të komunë a Parisit, a fështis Besnik Barë të komunë a Parisit. A, atër, bëgjo, se ne kemi ekipin tjetër, e ke më afër aty tek rruga Top Channelit? Rruga Top Channelit? Ha? Në Izberish? Po Top Channelit është largu, është atje në të Kaza Italia poshtë. Po ju atje, sa po kalon këmë yn aty? Si? Sa po kalon këmë yn, e di këmë yn aty? Po këmë yn, po Top Channelit këtu, po të shpia ime, po, ha? A pra, se po të me ke afër po, që mos vish, mos ty është javën dhe atje. Po ku është e i veni aty? Sa po kalon këmë yn një 3-400 meter, është po? Një karburant i vogël në katë majtë. Për balë është klinika jonë aty. Në orën 5 fix, i them unë që dalë Besniku vlajet presë aty të rruga. Okej, në orën 5 fix për shkojnë aty. Në orën 5 fix të karburantë. Jo në 5, më 4 gjysë. Mirë, në 4 gjysë i them unë që dalë të karburantë i Besniku. Okej, okay, mrekulli, të falenderoj shumë falenderoj. Qa. Ora 4 pa vje. Po. Ai 4 gjys vjen. A e di që kemi vetëm 40 minuta kohë? Jo, ai ka kohë, ne sa dush kemi. Ti më do vi këtu po. Unë them diçka tjetër tash. Ha. A do vi ai këtu? Po. Po kush jam unë? Po ti je Besniku vllai bashkimit, çe? Po mirë, mirë Besniku vllai. Po pse jam nona, unë që thoni nona. Po ai më thon për kamerat e fsheta. Eksakt. Do vi në Zberisht. Nuk të mos më humb kohë se s'kena kohë. Sepse ikën. Po do vi socialisti i botës këtu, ora, s'kemi kohë. Po çka ndi? Kohën e ka ai. Po jo, do vi te karburanti ai. Po le të vi. Po duhet vëmë kamerat në propozicione, në për vende. Po s'ke për ta bërë më as tampone, do thotë ismet. Nëse un arri. Po. Ti jap lollipopin talpi aty. Po. Për duke i bërë testin e koronës. A ja kam arrit qëllimit? Un vë bas një gjë. Ha. Që të ta lëpi ty ai. Ate. Kush? Ai. Kush? Po bëndi edhe. Çaj do bastë djela. Jo më loli popi kë. Ne ma mua se lëpi unë. Po jo, po fitoj bastin kë. Ti po fitoj la bastin unë. Ti si mendon se? Po të më japi lëpirën ai pastaj. Po, edhe është pa lëpirë. Është e virgjë, është vajzë. Ne do dalim sepse kemi vetëm gjysmë orën këtu deri në 4 gjysmë. Po. Që të përgatitemi. Po? Të bëjmë gati dhe ta kthejmë tek nga telefonat e fshet në kamerat. Kamera e fshet. Nuk më hap uza kula ashtu të popull se për gjysë orë s'bëhet, po hajde. Ikim. Ikim. Ço, shpejt. Ikim apo ai. Okej. Okay. Si do të dalësh si doktor? Po. Luz bar kena. Për fat. Çel luzë të përdor armiri. I shoh as fun shans, ai është edhe kështu. Vezvesin. Wow, po kjo është kapuç kështu more. Dhe është mjëllë Tirana, më nësë... Se në brapsë. He? Se në brapsë. Êshtë mjëllë Tirana, më? E hajë e brapsë? E ja këse në kështu. Se në brapsë. Kështu. Mjëllë Tirana, ka është të po, e hangër i hajë, më? A fillon me marë po angje, po jo? Po, pak a shumë. Po kështu? Jë? I shala së të i qafë. He? Mërë. A një hema? Jo. Hajde, shpejt, vetëm vish bluzë, refugjati atë, edhe syze edhe ti. Hajde. Po mos i ke pa xham syze, ti dallonej. Pa xham. Hiqi syze, fare, vetëm vish bluzën. Hajde.
Meri pas dërezat zezat, ti se jena fukare. Hajde, shpe. Morim telefonu Musa Ulqini. Bravo, të shumë. Bravo, bravo, bravo. Hajde se shkëri që fere kora. Mere karoce e sakatave, dërezat. Në pjesë të gjatë, kush? Në pjesë, po. Po, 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 me qa shia? Shile, si shia mu? Po, Ismet. A, Miri. A i është ke komuna Parisit, blake busi Selam Musajt. E po vjen kom. A ti shkoj me makinë? Ti shkoj me makinë? Po vjen në këmbë ai? Po, a do i orë të vi? Po, ha? Do një orë të vi, a po shkoj me makinë ta marim? Po, po të shkoj me makinë, po si më filmojnë mu? Ha? Po si më filmojnë mu? Nga makinat filmojnë me qefin më të matë. Si? Nga mërë e makinës, të filmojnë me qefin më të matë. Nga një makinë tjetër su ti? Po. Në falë qele, leme në plita, ty a të ishte? E mori, po po, i tha, e mori goca, jo, unë që mu ma një vëzërë. Në mori kjo goca, i tha, mirë tha prit. Po? Okej. Okay. Ha. E thot qartu, parko makine që përdore dhe si disinfektus duash. Si disinfektus duash. Në raste kur duhet bërë tamponi. Selam Musaj. Në shef Musajn? Shifri këmë të Musajnë? Ku është? Ku? Ku mërë gjallë? Prit. Jo, jo, jo. Se kam më majdi për bërë filmoni, filmoni, ka që më duhet që ka dalë. Jeni interesi ju? Qa kujtoni se duhun? Majnë këtë, ta fjallë këtë, këtë. Këtë, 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 këtë. Ta lajmë u thuj, e? Foli, foli, bëj mua dhe, këmë sa thuj. Si ka lova? Shkemi. Albo nga për të selami, isha unë një ovo. Qa që ma sa ambulant dhe edhe në makinë tonë. Ti disë dhe e këmë parkduar, së lutam? A të fuj, këtë me të më të të bëjnë dhe kësë? Jo, hajde këtu, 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 këtu. E ndjen, okej. Pa tjetër se se ndjen. Tari, ta ulanti sa duhet a bëjmë të gjithve. Okej, okej, datër. Se duhet të bëjmë dhe pozitës. Okej, okej, okej. Po nëse nuk ja bëjmë të gjithve. Unë që jam qënë i duhet a bëjmë, po. Tani që a duhet, po. O zhe, ti për mua duhet të vishë nërën nëndë, në zja televizion. Po. E një atë Ismetit drishtë. Po. Të vishë atë iftuar, ta të regësh. Si të morë! Usë të gjithë aty do të telefonin që të bëja një ushtim, ova, një ushtim dhe. Një ushtim dhe. Kje ishte shaka krejt pat keqë dhe krejt e morë. Oke, oke. Vlego? Ska problem. Ha? Unë po prisë, a ufa që shkjo atadu. Oke, juro ishtë në sukses dhe më mirë shumë. Dur t'i kena të pastra pa Covid, rrëjqe. Ajde, sukcese, Quna. Ajde, Osa.